terreni nuk është i lehtë, as krejti sigurt për të ecur. Mbase, për këtë arsye, nuk ja lëshon dorën. Këtë kujdes, zotriu i parë, Prindon Sadriu, e tregoi për gruan e tij presidentën Vjosa Osmani, e cila erdhi për vizitë në Berat. Prania e krye kosovares në këtë qytet unik të Shqipërisë dhe krejt Ballkanit ishte befasi e këndshme për disa turistë italianë. Vjosa dhe Prindoni lëshuan duart e njëri tjetrit për t'i vendosur në zemër, po sa nisën intonimet e himneve të Kosovës e Shqipërisë. Emocion të veçantë lideria kosovare ndjeu edhe kur u nderua me titullin e patronës së Kalasë së Beratit. Osmani u zotua se do të vizitoj këtë qytet të vjetër sërish, por herës tjetër bashkë edhe me dy vajzat e veta. Me zi pres që të rikthehem këtu, së bashku me dy vajzat e mia, për të dënë shembullin se kjo kaloa duhet të mbrohet nga çdo brez. Pos vizitës së radhës, kryetari i bashkisë së Beratit Ervin Demo kërkoi edhe më shumë nga presidentja. Zonja presidente, ju do t'jeni gjithmonë patrone Kalason dhe do t'jeni gjithmonë e mirëpritur për të sugjeruar apo iniciuar projekte, nisma, bashkëpunime, ide. Osmani u mirëprit edhe nga para e qytetit të Durrësit, Emirina Sako, derisa qendrimin zyrtar në Shqipëri e përmbylli me një vizitë në pikën doganore të Kosovës në portën e këtij qyteti.